Në ato që cilësoi Valle Shpatash në parlament, kryeministri Edi Rama heshti për akuzat e ngritura nga deputeti i përjashtuar Preti, kur socialisti foli për herë të parë publikisht në oborrin e parlamentit, duke shënuar kështu edhe rastin e parë që ai flet në ambientet e jashtme të kuvendit, ku tradicionalisht shpërthejnë akuza para ardhësi i tij. Mesazhin shefi i qeverisë kishte për opozitën, që sipas tij po kërkon të përfitojë politikisht nga akuzat e Tom Doshit. Kjo është një shfaqje shumë e trishtueshme, në cilën janë përfshirë një tufë politikesh dhe rrugëtrish, që fatkeqësisht të parët në mënyrë të verbër kujtojnë se përfitojnë nga dytët, dhe dytët po aq verbërisht përpiqen të përfitojnë nga të parët, por kostoja është e shqiptarëve që nga parlamenti presin të dëgjojnë për reformat dhe janë detyruar të dëgjojnë të gjitha rrjedhat e prrojit psiqik të ish-kryeministrit. Deklaratave të ish-kryeministrit Berisha, Rama i veshi standardin e 8 viteve qeverisje të demokratëve, ku drejtësisi mbylloi goja, si në 21 janar veçoi ai. Njëri në kryet pushtetit që i mbyll gojën prokurorisë dhe që ende sot e gjithë ditën ka lënë pa përgjigje 21 janarin, ka lënë pa përgjigje shumë drama dhe skandale të tjera korruptive. Por kohët kanë ndryshuar, këngulë Rama. I takon drejtësisë, i takon prokurorisë dhe gjithë procesit edhimor të zbardhë të vërtetën e kësaj farse. Pak minuta pas i foli para gazetarve, Rama komentoi debatet në kuvend edhe në rrjetet sociale duke u shprehur. Sot parlamenti u mor peng për të zhvilluar më tej farsën e skutave që duhet të zbardhen nga prokuroria. Vaj me det PD. Asgjë nuk na ndal në rrugën e rilindjes, që është edhe rrugë ndarje përfundimtare me politikën e vjetër të akuzave, shpifjeve dhe shantazheve.